Të hënën orën 19:30 do të ketë sërish një protest për 7-vjeçaren Jonada Avdia. Mësohet se tubimi këtë herë do të filloj tek Ministria e Brendshme, aty ku do të grumbullohen protestuesit të cilët më pas do të marshojnë drejt Kryeministrisë. Bëhet me dije se protesta ka vetëm një skenar për të realizuar qëllimin e dorëheqjes së ministrave Çuçi dhe Kumbaro, si dhe të drejtorit të policisë Gledis Nano. Burime pranë organizatorëve të protestës thonë se nëse nuk do të ketë asnjë dorëheqje, protestat do të vijojnë pa ndërprerje dhe çdo ditë. Megjithatë, për të folur më shumë për protestën, me mua vazhdon të qëndroj gazetari Ardit Hoxha. Ardit, atëre, këto janë informacionet e deri tanishme që janë shpërndarë, pra mënyrën se si do të organizohet kjo protestë. Këto janë, le të themi, detajet e para që neve kemi mundur të sigurojmë pas ditën e djeshme dhe gjatorëve të para të kësaj diele, në kontaktet që unë, por edhe kolegë mi kemi pasur me organizatorë, le të themi që janë gjysmë politik dhe gjysmë aktivistë shoqërisë civile. Le të themi, nëse në protestën e parë u tha nuk dihet kush të organizoi, këtë herë janë shfaqur? Edhe këtë herë në publik nuk shfaqen, por neve pak a shumë gazetarët. Sa qëndron politika pas kësaj proteste? Opozita. Po opozita po thuaj se është ajo që po organizon, por siç e thash, duke në thomiza duke përdorur ose duke u dhënë mundësinë e organizimit apo shpërndarjes në rrjetet sociale personave që janë gjysmë politik dhe gjysmë aktivistë shoqërisë civile. Pra, njerëz të cilët herë largohen, herë afrohen politikës, herë largohen për qendrën. Rasti i Altin Goxhaj, në mos mbaj mend, ishte i fundit i cili foli me megafon dhe njoftoi për protestën e ardhshme. Po, është një nga organizatorët edhe të ditës së nesër. Po, duke patur parasysh që Altin Goxhaj, avokati, ishte një prej atyre që mbajtën fjalë në protestën e 7 korrikut. Le të themi sa politike e bën kjo këtë protestë. Po, atëherë zoti Goxhaj, po të marrim le të themi historikun e 7 viteve të fundit, ka qenë më shumë aktivist i shoqërisë civile, pra ka qenë i barëz i larguar nga Partia Demokratike dhe aksionet e saj. Por në muajt e fundit, sidomos me marrjen e Partisë Demokratike në kontroll nga zoti Berisha, zoti Goxhaj është bashkuar edhe me Partinë Demokratike. Pra, janë profile të tilla aktivistësh të shoqërisë civile, të cilët deri para pak muajsh protestonin si aktivistë të shoqërisë civile, ndërsa tashmë i bashkohen edhe protestave që thërret opozita. Jo vetëm protestave, por edhe organizimeve dhe aktiviteteve të tjera partiake. Ardit, nisur nga eksperienca jote si gazetar politike, por që dhe ke ndjekur dhe bashkë kemi komentuar, kemi ndjekur gjithë dinamikën e protestave që janë zhvilluar përgjatë këtij viti, që duhet të ka qenë një vit me protesta duke nisur nga janari. Edhe më vonë, protestat e shoqërisë civile për rritjen e çmimeve, sa gjatë sa ka që kjo protestë të nisi të hënë dhe të përfundojë aty, duke patur parasysh që është dhe sezon vere. Në fakt, Bruna, nëse do e krahasoja jo vetëm protestën, por gjithë klimën dhe atmosferën e krijuar në rrjetet sociale në vend pas ngjarjes trondice të Himarës ku humbi jetën 7 vjeçare, un do e krahasoja deri diku me ngjarjet e para 2 viteve kur edhe atëherë një efektiv i policisë së shtetit të qelloi për vdekje Klodian Rashën. Pra gjithë situata dhe gjithë klima që u krijua edhe atëherë fillimisht me thirrje të forta në rrjetet sociale që kërkonin dorëheqjen e ministrit Lesha Josokoe, më pas edhe fillimi i protesta e parë që nuk ishte shumë le të themi e dhunshme, më pas protestat e mëpashme në ditët që vijuan ishin të dhunshme. Pra pak a shumë është klima, mund të shndrohet dhe kjo protestë e tillë? Nuk di ta them, por siç e thash, duke patur parasysh që edhe protesta e parë që u zhvillua para 3 ditësh nisi në një formë të tillë që pati disa momente tensioni që edhe pse neve pam që kishte prindër me fëmijët e tyre që kishin dalë si qytetar, le të themi, për të në mbështetje të 7 vjeçares, nëse mund ta themi në këtë formë, pati disa momente tensioni që janë zakonisht ata personazhe, le të themi, militantë të partive politike, të cilët e shtyn një tubim drejt dhunës apo drejt ekseseve dhe përplasjes me policinë. Se si mund të jetë skenari ditën e nesërme, pra mund të ketë një episod përplasje apo do të vijohet sërish me një tubim paqësor nga Ministria e Brendshme deri tek Kryeministria, do të mbetet për tu parë. Do të jetë shumë interesante që të shihet edhe pjesëmarrja, pasi nëse do i krahasoj me protestat, të paktën protestën masive që organizoi shoqëria civile për rritjen e çmimeve. Më e madhja që më shumë njerëz të hënën. Nuk di ta them nëse do të ketë më shumë ose më pak, por nëse do të ketë më shumë njerëz, do të dallohet
dhe nga angazhimi që do të kenë dy partitë më dha, Partia Demokratike dhe Partia Lirisë. Në dinin tënde ka nisur, po angazhojnë më fort dy partitë më dha opozitare. Ka angazhim, siç ka pasur, siç kishte edhe për protestën e parë, që të paktën nuk është se kishte angazhim të si protesta Shtatkorrikut ku u përdorën fugona apo autobus apo mjete transporti për të sjellë qytetar nga rrethet e tjera apo nga qytetet e tjera në Tiranë, po këtë herë ka njoftime të nëpër grupet e WhatsAppit apo nëpër grupet e Facebookut. Ardit, Marceli tha pak më herët që njerëzit sikur bezdiseshin, nuk donin që përfaqësuesit e politikës të ishin aty. Është ndjerë kjo edhe në protestat për rritjen e çmimeve që ishte një protestë krejtësisht jo politike të paktën, kështu nis nga qëria civile. Ti e ke ndjekur, a bezdiseshin njerëzit kur aty ishin përfaqësues politikës? Atër, apo e donin prezencën e tyre se në këtë mënyrë mund kishte më shumë pjesëmarrje? Ka dy lloj personazhesh politik të cilët nëse mund ta themi shkaktojnë bezdi tek protestuesit, qytetarët e lirë të cilët nuk pajtohen me një çështje të caktuar. Jan politikanët e nivelit lart, le të themi personazhet për cilët edhe Marceli foli, pra zoti Berisha, zoti Meta apo nuk e di, ato 5-6 figura që kanë dominuar politikën 30 vjeçare, të cilët qytetarë të lirë që dalin pa thirrje partiake në protest, siç duket nuk i duan dhe nuk i pranojnë. Pastaj ka dhe politikan me profil më të ulët, siç mund të jenë deputet apo njerëz të angazhuar politikisht, të cilët ndaj të cilëve nuk është kyllë reagimi, pra nuk bezdisen nëse merë pjesë një deputet i thjesht i Partisë Demokratike, fjala vjen, po mund të bezdisen kur është Zoti Berisha. Por është dhe të matë, që ka dhe ata njerës të cilët Zoti Berisha dhe Zoti Meta si kur u jep më shumë krah, apo si kur ndjen që protesta me ardhjen e tyre, tashmë do të arri qëllimin e caktuar. Absolutisht, pra këta njerës që Zoti Meta dhe Zoti Berisha nuk i motivon dot, kanë nga ana tjetër kanë njerëz të tjerë që këta jo i motivojnë, po i super motivojnë, pra që janë militantët kryesisht Partisë Demokratike dhe të Partisë së Lirisë, të cilët ka raste që nuk e konceptojnë një protest pa praninë e Zotit Meta apo të Zotit Berisha. Pra duhet parë të dy aspektet. Kjo lidhet edhe nëse me militantizmin, a? Sigurisht, lidhet me militantizmin edhe me, le të themi, me qasin që kanë shqiptarët në ndaj protestave dhe ndaj të protestuarit si aspekt. Do të jetë sërish Zoti Berisha, Zoti Meta gjithmonë ai sa ke informacion ardhi në protestën e së hënës? Nuk ka konfirmime. Sepse për protestën e parë Zoti Berisha e kishte konfirmuar që do të jem. Këtë herë? E vërtet, por nisur dhe nga reagimet që ndodhon në disa momente, incidentet e vogla që ndodhon gjatë protestës, por edhe reagimi që ka ndodhur në rrjetet sociale në ditën e mëpashme të protestës, deri në këto momente nuk ka pasur qoftë nga Zoti Meta, qoftë nga Zoti Berisha, një reagim apo një qëndrim të hapur që do të jenë apo nuk do të jenë në protest. Por siç e thash, aktivizim dhe njoftim të strukturave partiake ka pasur gjatë këtyre 2-3 ditëve të fundit. Pra njoftohen të gjithë anëtarët dhe simpatizantët e partive, por siç e thash, në grupet e WhatsAppit, në grupet e Facebookut, dhe u bën thirrje që të marrin pjesë. Sa më ta shfrytëzoi Partia Demokratike apo opozita këtë ngjarje, ta bëj kaos të sajën dhe të kërkoj ato për të cilën ajo vazhdimisht kërkon dorëheqjen e Ramës. Do të jetë vështirë që ta arrijë deri në pra me një kaos të tillë ta arrijë në këtë qëllim maksimal. Pasi Partia Demokratike në një farë mënyrë edhe me kaosin që ishte para pak muajsh, pra indignata apo le të themi dëshira që kishin qytetarët për të protestuar kundër rritjes së çmimeve, as me atë nuk e arriti. Pra, edhe ajo protest që nisi në fillim në fund të shkurtit dhe në fillim të marsit, kishte le të themi një kapacitet shumë të madh që Partia Demokratike mund ta shfrytëzonte, nuk u arrit dot të shfrytëzojë për një sër faktorësh. Dhe dyshoj shumë që edhe kjo protest për këtë kauz të mund të përdoret për të arritur në qëllimin që ti the, pra për largimin e Zotit Rama, po unë dyshoj që mund të mos arri as qëllimin minor që është largimi dy ministrave dhe i drejtorit përgjithshëm të policisë shtetit. Ardit, falenderoj shumë për intervistën, për komentet që ndam së bashku.